e diagonës dhe e diellit, pjesë nga tregime të moshme shqiptare e një trushku të elit. Ish një nën, kish një djalë, të vetëm e kish, e donte me përgjërat. Djali dilte për gja, nëna e porositi. Birë, birë, gjithë maleve të gjuash, veç në malë të kuqetrës mos gjuaj. Se kuqetra shumë e kishe, birë, të ha, të përpinë. Ati e kanë shkuar shumë të rima e nuk e në këthyre prapë. Djali nuk e dëgjoj nënën, po dëgjoj vashën e zemrës. Vasha i tha, trim, në më do mua në asë një malë të mos gjuash, vetëm në malë të kuqedrës të gjuash. Trim jeton të shumash në bukur e nuk e shkerte kur fjallën. Pra unë grit e shkoj të gjuaj në malë të kuqedrës. Sa po unë gjitha tje lartë, zurit të lëkun dhe dheu me qitë gure drurë. Ja vojdoli për para kuqedra e madhe, me 7 krerë e 7 brirë, me sytë si pishtarë të dezur, me gojën sa një shpel, me flatra në kurisë, si kratë e lagurishit të natës, po shumë të më dha. Nëzirë të ty me flak të verd nga goja. Kjo flak, dishte e përvëllon të e barin, lullet, shkurret, por poshi tri herë bishtin, dhe u bët tërmeti ma. Djali nuk u tremë, vuri shigjetën arë. Shigjeta unis, fërshëllim, po nuk i bëri asgjë kuqetrës. I ra me shtiz, po as shtiza nuk i bëri gjërë. Nëzori shpatën, po kuqetra lëshoj një gram, ka shtë fort, sa djali tira shpata ka dora. Kështu, trimi mbeti për pa kuqetrës, pa shigjeta, pa shtiz, pa shpatë. Kuqetra qeshi me të shtatë gojët, ju afrua e përcëlloj me flak e i tha. Tani unë do të të hao djali, se ti shkel e malin tim. Nuk e të gjuar ti se aji që shkel këtë malu mbetet i gjallë? Këtu kanë ardhë shumë trima dhe tjerë për para teje, e të gjithë i kam grënë. Edhe ty do të të ha, dhe u gati. Moj kuqetër, stër kuqetër, unë e shosë ti do të më hash, me të vërtet që nga shumë e fortë. Të lutem vetëm një gjë, më lërë të shkoj gjërë në shtëpi që ti kërkoj nënës uratën e vdekjes. Pas të do të këthejmë këtu që të ma ashë. Gjdo të më japësht ti mua që do të lëtë të shkosh, do të t'japë besën time. Mirë, në ma besën e shko. Djali i dha besën kuqetës, zbriti malin, shkoj drejtë në shtëpi dhe i tha nënës. Zonja nën, mua më zuri kuqetëra në malin e saj të po gjuaja, e tani do të më hajë. Unë i dhash besën se do të këthejmë, e ajo më lëshoj. Tani falë më uratën e vdekjes, si do të shkoj të më hajë. Nën e lëshoj kujën, qau, bubutiu. Birë o birë, qëtu desh ty të shkoj në malë të kuqetrës? Pse s'më të gjove mua? Mos shko. Jo nën, do të shkoj, se i kam dhënë besën kuqetrës. Trimi busqish i idhur e u përgjun që nëna t'ja puratën. A i bufi dorën, a ju i fali uratën, u vesh me të zesa, u mbyllë në shti. Djali shkoj të e vasha e zemrës e i tha. Të fale, moje bukura ime, kam ardhë të lëllam të mirën, se unë do të shkoj e nuk do të kthehema. Do të më haj kuqedra, se më zuri tek gjuaja në malin e saj. Shigjeta nuk i bëri gjë, shtiza nuk e preku, shpata më ra nga dora, kur u mata ta qëlloj. I dhash besën se do të kthehem prap të maj. Pra mbet zgëzuar, moje bukur. Vasha vuri buzën në gaz. Të vjen keq se do të haj kuqedra? Jo, moje bukur. Ti më ke falu kaq nga zëllime me bukurin tënde e me busqeshen tënde, sa shkoj në vdekje pa asnjë pendesë. Qofsh e lumtur e ri me shëndet, se dua të arri shpejt se më pret kuqedra. Prit, djalë, se do të vinë unë në malë me ty. Djalë ju vrejt. Moseja, mu e bukura ime, se atje tunë të ngurët e drurët, kuqedra shumë e keqe, të përvëllon, të hatë, të përpin. Unë nuk vi, po të rrisht e ti me mua për nga herë. Nuk mund më e vash, i kam dhënë besën kuqetrës se nuk e shkel dot. Më mirë i vdekur sa besë shkelur. E bukura qeshe dhe i ta, do të vi me ty. Vasha i hypi një kalit të barë, trimi i hypi një kalit të zi, e jam muar për pjetë malit kuqetrës. Vasha duke si e veshë me dritë. Djali shikon të e dritëroj, thosh me vete, qysh të hajë këtë bukuri kuqetra? Si kur t'kisha 3 jetë, do t'ja falja të 3 kuqetrës që ta linte vashën të kthejnë në shtëpi dhe të ronte e lumtur.
e bukura e vogël e saj di që pluante në mendje dhe e pyeti: "Ç'mendon ti, o trim?" Ai i tha ç'mendonte: "Të kisha pasur më e bukur tri jetë, do t'ja falja të tri akuçetrës që ti të shpëtoje të ktheheshe përsëri në shtëpi e të rroje e lumtur." Ajo e vështroi tërgaz: "Edhe pa ty, qoftë edhe pa mua, kaq shumë më do?" "Shumë." Ndërkaq bubulloi tër mali, u tundën gurët e drurët, doli kuçetra me 7 krerë e ja mori këmbës. "Lumja unë e lumja, kisha një më bën dy, po më vjen një vashës dhe njom, do ta ha, do ta përpi." Vasha e parë qeshi dhe ja ktheu: "Mirë ti e mira, moj kuçetër, kishe një e s'ke asnjë, dhe ti vetë do të hysh në fund të dhellë, se ky mal është i njerëzve e do të jetë i njerëzve." Vasha e trini ju afrua kuçetrës. Kjo zuri të mprej dhëmbët e të lëshoj zjarë nga goja, po me një të shikuar, vajsa e mbërtheu në vend. Kuçetra u trim, u mundua të prapse: "Cila je ti, moj vash e bardhë, që më ka të ngjethura në shtatë? Ç'është kjo dritë që të fufuri në fytyrë? Ç'është ky zjarr që po më djeg kështu?" "Jam bija e hënës dhe e diellit. Jam pika e qijve që bie kudo, në male e fusha, mbi kryet e liqve, për të mirën e të mirëve, për shpëtimin e njerëzve." "Çe ke ti këtë trim, moj vash e bardhë? E kam shoqin e jetëve." "Vash mbi vashzat e dhellut," i tha kuçetra, ktheu e gëzuar, "trashëgof shtërit tënd me trimin e zgjedhur. Pas ki qënë të dy të besës e më mundët." "Po ti, moj kuçetër, stër kuçetër, çto të bësh tani?" e pyeti e bija anës dhe e diellit që mbante në dorë një shigjet drite, pikën e qiellit. "Me që ti më munde, unë s'ka më vend në këtë botë. Do të hy në fund të dhellut e nuk do të dal kur më." Dhe kuçendra u shtuk e nuk doli më. Ndofta u doqë u gëji, ndofta u fut në fund të dhellut. Ata të dy, vasha e bardhë dhe trimi i besës, ruan e trashëguan jetë pas jete. Edhe në malë të kuçetrës, gjahtarët zunë të vejnë përgja si në gjithë malet e tjerë. Atje zunë të kumbojnë këmbur koperash dhe sëpata druvarësh, sepse jeta e mundi vdekje.